Miliona lek të hedhura për hartimin e tij dhe ndonë su premtua se do t'ishte ndër bashkitë e para që do t'a miratonte, Shkodra nuk është askund me planin vendor. 5 bashkitë e para miratuan këtë fund viti, por kryeqendra e Veriut është shumë larg këtij hapi dhe ndikim mësohet të kenë pasur zvarritje teknike që edhe vetë bashkia ka bërë në këtë proces. Kryebashkiake Ademi, duke u kapur pas argumentave, nuk di të thotë se kur ai do të kalojë për miratim dhe gjithë ato përgëzime për grupin hartues të punës sot janë kthyer në ngërç. Ne kemi pasur një komunikim të vazhdueshëm qoftë me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, me Ministrinë e Zhvillimit Evropian dhe me kontraktorin njëkohësisht, pra ne kemi komunikuar në rrjet dhe kemi dhënë sugjerime, vazhdojmë të japim edhe sot teknike, që janë qoftë në aspektin strategjik që shpesh në ndonjë rast nuk kanë marrë konsiderat konsultimin publik dhe kemi qenë të gjithë e pranishëm, ne kemi kërkuar që kjo të merret konsiderat. Dhe nga ana tjetër, në disa raste nuk janë marrë parasysh planet vendore dhe prandaj ne përsëri kemi bërë kërkesën tonë. Dhe nga ana tjetër ka edhe disa çështje teknike, për cilat ne kemi vënë në dukje dhe kemi vënë në re, që bëhet fjalë për ekzistencën ndoshta të një situate ndryshe në territor dhe ndryshe e shprehur në plan, prandaj do duhet që në aspektin teknik këto të korrigjohen. Vetëm pas kësaj Bashkia e Shkodër mund të marrë projektin final, nëse mund ta themi kështu, të planit strategjik të zhvillimit dhe planit të përgjithshëm vendor për ta çuar më pas për diskutim në Këshillin Bashkiak. Zvarritjet me planin vendor janë minuse të mëdha, në radhë të parë për qytetarët pasi lejet e ndërtimit janë të bllokuara. Të njëjtat pastaj vuajnë edhe firmat e ndërtimit, e në tërësi gjithë qyteti që këto vite po përjeton një stagnacion të zhvillimit. Nga ana tjetër Bashkia e Shkodër jo vetëm ka dështuar në mbajtjen e fjalës, por edhe këtë vit penalizoi qindra turist me moshapjen e zyrave turistike në qytet dhe theth. Ademi nuk di të thotë një datë se kur do të hapen, edhe pse u premtua 2016, e cila ka dhe 48 orë na përshëndet. Në thet kemi bashkëpunuar me Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes së Mjedisit. Ata janë vazhdojnë të jenë akoma në procedura për realizimin e investimit dhe kjo nuk është e mundur nga ana tyre për procedurat e realizimit. Ndërkohë në qytet po pretendojmë që të mund të zhvendosim objektin që kemi aktualisht të papërdorshëm prej 2 vitesh në ambient publik që është pronë publike, jo private dhe për ta bërë atë funksional. Ka një afat kur do të bëhet? Shpresoj shumë shpejt. Do të thotë brenda këtij muaji apo do të jetë për janarin e 2017? Unë shpresoj që të vazhdojmë shpejt. Me të tilla modele, Bashkia e Shkodrës tregon edhe një herë tjetër se pikat kryesore të zhvillimit i kanë gatruar me koncertet festive që në vend të sigurimit të ardhurave për një qytet, thjesht vetëm i marrin këtij të fundit para.